presion bilirin e vullnetit të tyre. Ata duhet të votojnë në shpërsi më të madhe, kundër kujdo që kërkon të blejtë ardhmën e tyre. Sepse sot shqiptarët duhet të tregojnë dhe do të tregojnë që liria dhe dinjiteti i tyre nuk ka çmim. Sa ardhmë, a të dëgjë se jo është përvecë është pasëkush? Sot në këtë të shqiptarët. Rihjetë të shkrema e atë dëvish. Kryeministri pa dyshuar si tajme. Mos komentoj procesin zgjedhor në respekt të ligjit, ai po. Ja po si ta thonë. Atë brek të shqiptarëve në atë test për të dalë masivisht në votime, erdhi edhe nga kreu i opozitës Lulzim Basha. Shuma po dëmtuar. Vetëm përmes votës dhe votimit do të ndryshohet Shqipëria. 75.6% është pjesëmarrja e votuesve në zgjedhjet parlamentare deri në orën 13. Shifrën e përditur së dhënësja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Në 3.362 qendra votimi që janë votuar, kanë raportuar vetëm 20